Kriza e energjisë elektrike që ka shkaktuar korrupsioni qeveritar në këtë sektor po tentohet të maskohet me propagandën e kryeministrit Rama dhe ministres Balluku nëpërmjet thirrjeve e këshillave qesharak për kursimin. Një nga këshillat e Ballukut është që familjarët të mos ngrohen me kondicioner ose ta përdorin rrallë në 19 gradë, mirëpo një tender i realizuar nga kryetaria e kuvendit Lindita Nikola dëshmon se thirrjet për kursim janë hipokrizi. Një dokument zyrtar i datës 19 shtator 2022 vërteton se Lindita Nikola ka paguar 282 milion lek nga taksat publike për të vendosur kondicioner të rinj në sallën e mbledhjeve plenare të deputetëve, që është e godina e kryesisë së kuvendit. Kryeparlamentarja ka marrë masa që deputetëve të mos u mungoj ngrohja dhe cilësia e ajrit gjatë dimrit në mbledhjet ku flasin për hallet e popullit, ndërsa populli i thon të mos ngrohet me kondicioner se ka krizë energjie. Pra deputetët që energjinë u paguan populli kanë të drejtë të ngrohen e freskohen me kondicioner dhe të harxojnë sa energji të duan, ndërsa qytetarët që e paguajnë vetë në çdo kilovat harxhuar nuk duhet përdorin kondicionerët sepse jemi në krizë. Mjafton ky shpenzim për t'u bindur se këta hajdut të paskrupullt, përveç se vjedhin dërçe me tender, koncesione dhe import-eksport e energjie, kanë zyra luksi, tallen me popullin duke u thënë të kursejnë energji, duke larë rrobat në 30 gradë, bëjnë dush një herë në javë. Kujtojmë se edhe në vitet 2019, 2020 dhe 2021 janë bërë tender me vlerë 220 milion, 250 milion dhe 270 milion lek për të ndërruar kondicionerët e kësaj sallë mbledhjesh të deputetëve. Ky fakt ka erë vjedhje me letra tenderësh që nuk i heton askush. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.